Jam e martuar, thotë, me dy fëmijë, për një vit i kam zbuluar se burri del nëpër takime dhe shkruan me një grua tjetër të divorcuar. E kam ballafaquar dhe më ka thënë, flas dhe e takoj se dua ta afroj me Zotin. Të keqen. A shpirti im, sa i mirë që e ka ky. Aman, aman, ku t'i gjejmë këto, mashallah. Sa i mirë që e ka. Mashallah, mashallah. Madje e kam marrë dhe në xhami disa herë. Pra jo vetëm që po e fton te Allahu, po ke feja, ke besimi, po edhe e kam marrë në xhami disa herë. Jo vetëm kaq, po së fundmi e shikoj që flet dhe filtron dhe me vajza të tjera. Ky që e ka thirrës më. Ky ky çaka duke ftu në Islam, Allah, ky mashallah, ça, sa i devotshëm. Nuk kalon kohë thot me familje, nuk tregon aspak përkushtim, kam dhe prova të fakte të mjaftueshme dhe të gjitha kushtet e mundësitë për t'u divorcuar. Pyetja ime, a e kam haram nëse vazhdoj këtë martesë apo e mbaj vetëm për hatër të Zotit dhe për hatër të fëmijëve? Kjo martesë lejohet të vazhdojë. Po këtij burrit do t'i çosh këtë videon time dhe t'i thush, ka thonë hoxha, bëj çfarë të dush, po mos përdor fenë e Allahut për paudhësitë dhe shthurjen tate. Mos u bëj xhahil. Ftoken në Allah ti, ftoken në Islam, i biken xhami ti. Kush kush je ti mër zotni? Shpëtimtari i njerëzve nga zjarri i xhehenemit. Dil vëlla maj ligjërata, maj mësime, tu filtru me femra se po i ftojnë në Islam, po i bin xhami. Ku ka ligj që ta lejon një gjë të tillë, të faltë Zoti, Allahu të udhëzoftë. Devotshëm ky, i bika në xhami ky. Ose thuaj vëlla, po kërkoj për grua vëlla. Bëhu danosh, bëhu burrë, thuaj di si është puna, po kërkoj për grua. Edhe po jo të përdorsh, se po i ftoj, po i sjell dhe në xhami biles.